Mbase ke të drejtë. Fire Steve. Komedia e nobelistit Dario Fo, Martes me kushte, ka nisur të shfaqet në teatrin Aleksandër Mojsiu të Durrësit, me regji të Altin Bashës dhe interpretuar nga aktorët e mirë njohur, Olta Daku dhe Gazmend Gjoka, komedia sjell plot humor, situatat problematike që vijnë nga vendimi për një çift të hapur ndaj përvojave jashtë martesore. Kjo komedi e kthen aktorin protagonist të saj sërish në Durrës, pas një mungese disa vjeçare. E vënë në shumë skena të botës, edhe në vendin tonë nga trupat të ndryshme, komedia u mirëprit nga spektatorët dursak për temën universale që trajton. Ata duar trokitën gjatë, interpretimin, regjin dhe skenografin e shfaqes, ndërsa ashtu si dhe aktori Gjoka shprehin qëndrim kritik ndaj martesave të hapura, ku bashkëshortët e kërkojnë pasionin jashtë martesës duke u përballur dhe me pasojat e veprimeve të tyre. Spektakël, ti jetë Olta dhe mos ketë shfaqje? U knaqëm shumë, bravo, knaqëm, shumë, shumë, shumë. Ne dhe të qiftin e hapur. Ja. Shumë bukur. Apo, shumë bukur. Jeni të akord me qiftin e hapur? I qik herët për mentaliteti shqiptar, për shumë bukur. Pas natës së parë, komedia do të vijojë të shfaqet në teatrin e Durrësit edhe në 3 netët në vazhdim.